Shqipëria dhe Amerika kanë forcuar marrëdhëniet e tyre tregtare. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, investimet amerikane në vendin tonë kanë pësuar rritje vitet e fundit duke kapur vlerën e 220 milion dollarëve në vitin 2022 nga 161 milion dollarë që ishin një vit më parë. Pas pandemisë, këto fonde erdhën duke u zgjeruar, megjithatë kjo shifër konsiderohet nën potencial. Një nga financimet më të mëdha amerikane është Skavica. Bechtel, kompania më e madhe e ndërtimit në SBA, është kontraktuar nga qeveria shqiptare për të kryer studime dhe për të bërë propozime për digën e cila do të jetë në pronësi publike. Projekti pritet që ta kthejë Shqipërinë në eksportuesen e energjisë neto më të madhe në rajon. Referuar të dhënave zyrtare, numri i bizneseve të huaja në vendin ton ka pësuar rritje, duke treguar përmirësim të klimës së të bërit biznes, që lidhen me lehtësirat fiskale. Po ashtu, zhvillimi i teknologjisë për investitorët e huaj është kthyer në një mundësi komunikimi mes Shqipërisë dhe vendeve të tjera të botës. Dhëma amerikane e tregtisë në Shqipëri ka nën kupolën e saj 240 kompani me të ardhura vjetore deri në 3 miliard dollar, të cilat kanë të punësuar afër 4.000 punonjës.